Në ditën e tretë të fushatës zgjedhore, kandidati për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje Albin Kurti dhe kandidatja për presidente Vjosa Osmani kanë takuar qytetarët e Obiliqit. Ata janë pritur me pankarta për mbrojtje të mjedisit, si dhe me picë. Nga atje, Kurti premtoi vendet të reja të punës dhe luftimin e krimit të korupcionit në institucione. Shteti i pavarur i Kosovës, për të qeni qëndrushëm, ka nevoj për drejtësi dhe punësim, andaj unë bashkë me zonjën presidente Vjosa Osmani, 110 kandidat gjithsej, jemi duke i pri këti ndryshimi, i cili do t'jetë fitore e madhe për gjithë juve, pa e diskriminuar asnjëri. Ndërka që Osmani ka kërkuar mbështetjen e qytetarëve për zgjedhjet e 14 shkurtit. Me prezencën tuaj sot po dëshmoni që nuk ka asgjë që mundet me ndalë vullnetin për ndryshim i cili do të vulloset me 14 shkurt. Ju lus që të gjithë ata që i njifni, qytetarë të Obiliqit apo qyteteve të tjera, tu tregoni që e kemi shansin historik që ta kthejmë Kosovën tonë të dashur në rrugë të drejtë. Pas Obiliqit, Kurti e Osmani vazhduan takimet me qytetarët e Vushtrisë. Aty u pritën me çaj, por që nuk e shijuan. Para shtatorës së Hasan Prishtinës, Kurti e Osmani premtuan zhvillim ekonomik. Nga Vushtria Albin Kurti mori si dhuratë pikturën me portretin e tij, nga ku pastaj së bashku me kandidatet e tjerë vazhduan me aktivitetet të ngjashme në komunat e tjera.